ku vendin e dy shtatorit, demokratët morën vendimet. Vendimet për dalë nga kjo gjendje limontie, për dalë dhe njëherë si një alternativë dhe si një opozitë para shqiptarëve, për të rindërtuar dhe njëherë alternativën e një pushteti të drejtë. Dibra ka nevojë për ndryshim real. Shqipëria ka nevojë për ndryshim të vërtetë. Listat e hapura, vetingu i politikanëve, votimi elektronik, vota diasporës, presidenti nga populli janë disa nga propozimet e Partisë Demokratike. Nuk është hera parë që i bëjmë këto propozime, por sigurisht do t'i bëjmë siç po i bëjmë sot në Dibër, në çdo sallë, me demokrat, por edhe me qytetar, edhe me socialist, sepse kjo nuk është një çështje thjesht dhe vetëm partiake për ne. Natyrisht që është një prioritet për Partinë Demokratike.